Policia e New Yorkut zbuloi një rrjet ndërkombëtar grabicish të kartave të kreditit, me të cilat blinin produkte kompjuterike me vlerë të lartë. 86 persona u arrestuan, ndërsa 25 të tjerë janë shpallur në kërkim për pjesëmarrje në rrjetin më të sofistikuar të këtij lloji në historinë e Amerikës, që përfshin 5 organizata kriminale në New York. Sipas prokurorëve, nga vjedhjet për një periudhë 16 mujore, ishin siguruar 13 milion dollar. Pjesëtarët e grupit përdornin karta false për të blerë produkte Apple në SBA dhe bonin një jetë luksoze në hotele me pesyje, merrnin me qira automjete luksoze dhe avion privat, ndërsa përveç pajisjeve elektronike, blinin edhe çanta dhe bijuteri të shtrenjta. Autoritetet arritën të arrestojnë grabicit, fal përgjimit të telefonatave në rusisht, arabisht dhe variantin mandarin të gjuhës kineze, për të cilat punësuan përkthyes. Hetime dyvjeçare treguan se bandat kriminale kishin lidhje me të tjera banda në Afrikë, Europë, Lindjen e Mesme dhe Azin Lindore. Sipas prokurorit të përgjithshëm të distriktit Queens, Richard Brown, kjo është vjedhja më e madhe dhe e sofistikuar e kartave të kreditit. Punonjës të bankave, të restoranteve dhe shërbimeve të tjera që punonin për bandën, vidhni detaje të kartave të klientëve, duke përdorur një makinë për të marrë të dhënat personale, e më pas ato u shkonin teknikëve që prodhonin karta të falsifikuara, American Express, Visa dhe të tjera, që përdoreshin për blerjen e produkteve teknologjike. Policia njoftoi se u sekuestruan mijëra dollar para kesh, pajisje të vjedhura kompjuterike me vlerë 650.000 dollar, pistoleta dhe një kamion me prodhime elektronike, kompjutera dhe pajisje për vjedhjen e dokumentave të identitetit. Sipas komisionerit të policisë Raymond Kelly, grabicit kishin njohuri në përdorimin e pajisjeve të teknologjisë së lartë.